Spari, ju përshëndes gjithë. Siç po shihni sot me dy deputetët e nderuara, do të bëjmë edhe formalisht regjistrimin në parlament. Besoj që për gjithë anëtarët, simpatizantë dhe votues të nismës është një ditë e madhe. Ky rikthimi i nismës në parlament, besoj që ka qenë një zë munguar. I siguroj gjithë qytetarët e Republikës Kosovës, natyrisht edhe votuesit tanë, aktivistët tanë, që ne do të punojmë fort në shërbim të vendit. Do të ngrisim gjitha të çështje, të cilat ne besojmë që janë në të mirën e Kosovës. Do të kemi iniciativa ligjore. Do të ballafaqohemi me argumente politike. Do të rregojmë shkallë të lartë të pikurisë tonë politike. Do të mundohemi që në Parlamentin e Kosovës me ide të freskohet dhe dinamizohet puna e Parlamentit të Kosovës. Do të jemi një forcë politike si gjithmonë, e gatshme për të bashkëpunuar për interesa nacionale në shërbim të Kosovës. Ne dim dallojmë dëshirat, ambicjet personale me aktivitetin politik, me marrëveshjet, me takimet, me nevojat e përbashkëta, me gjetjen e gjuhës së përbashkët. Në fundit, ky është funksioni i parlamentit. Që të bashkohen forcat politike për të ofruar një mundësi më të madhe Kosovës në gjitha planet, zhvillimin ekonomik, politik. Gjithë jemi dëshmitar që gjërat kanë ndryshuar, bota po ndryshon, rajoni ka ndryshuar e po ndryshon. Kosovën e presin shumë sfida të mëdha në gjitha planet, edhe në politik, edhe ekonomik. Më shumë se kur Kosova ka nevojë për një rrjedhje të fuqishme ekonomike, më shumë se kur ka nevojë për një dinamizim të politikës së jashtme, të partneritetit me miqt, të bashkëpunimit me miqt. Ne më kthy Kosova, jo një tabelqitje, po më kthy Kosova me argumentet e saj fuqishëm, me marrë tempon e iniciativën e argumenteve të veta, plasimin aty në argumenteve atje ku duhet, dhe kështu një dinamizim i ri, dhe ne do të japim kontributin tonë. Ne presim që qeveria, institucionet të krijohen sipas afateve kushtetuese. Ne do të luajmë rolin tonë në krijimin e këtyre institucioneve, pra sa neve na takon, ne kërkohet nga ne. Edhe këtu përfundon detyra jonë kushtetuese. Kështu që pak a shumë këtu jemi. A ka marrëveshje nisma me vendin? Nisma nuk ka marrëveshje me askund deri më sot. Dhe nisma është e gatshme dhe do të punoj fort që Kosova të fitojë institucionet. Kosova mos shkojë në krizë parlamentare, pa e që më thonë deri me tani ne nuk kemi asnjë marrëveshje me asnjë grupacion politik. A do ta votoni? Çka do të ndodhin, do të shohim nesër të tjetër. Dhe nga nesër fillojnë ky procesi. Nesër i keni sigurisht mund të keni zhvillimet. Zhvillim parlamentit dhe keni përgjigje. E ka quajtur të turp? Nuk e di çka ka ndodhur. Na nuk kemi pa, unë s'kam pranu. Ai paraditë deklaroi që ju ka dërguar një shkresë, apo nuk keni komunikuar Unë nuk kam, si më thonë kështu, dëgjoni. Unë nuk kam asnjë shkresë nga askush, unë nuk kam pa në takim, në dakordim, në kund që dikush mos më taku. Nëse ju keni pa në takim, nëse keni pa diku në marrëveshje, nëse keni pa në grupim, e ju një gazetar, edhe nëse ka munguar unë, atëherë keni të drejtë me thonë, nuk di që ka pas një takim. Unë i thash deri me tani, ne nuk kemi asnjë marrëveshje politike me askënd dhe natyrisht kushdo që ofrohet ne jemi të gatshëm me ul me bisedu që Kosova më dhe me A keni postën e kryetarit parlamentare?